back in boy. Sej bella që la musica non c'è, ishte koes një nga këta reperët e rinj të Italis, nga këta reperët të cilët për hirtë të vërtetës janë dhe gogja romantikëshe kështu. Yes, nuk krim do të pak qik Itali brënda, e kemi kështu. E kemi të pamundur. Edhe brënda Spanjës, do i fusim i qik Itali. Po, do t'i fusim se s'ke. Ashtu. Zimi që jemi në Spanjë sot. Erdhëm që erdhëm. Erdhëm që erdhëm në Spanjë. Kemi një të ftuar, shumë shumë interesante, shumë të lezeshme. Janë ato shqiptarët që lënë për mirë kudo? Po, që e themi gjithmonë, dhe shqyrë që kemi, e kemi, e kemi me bullak. Kemi një shqiptare cila është një vajzë që promovon kulturën tonë atje, është gjatë gjithkohës e lexuar, është gjithkohës se më pëlqen shumë ndikimin që ka në përjetet sociale. Me leximin, kjo ka qenë një nga gjërat që më ka bërë shumë përshtypje në fillim, përveç faktit që promovonte vendet atje dhe sigurisht dhe Shqipërinë, e cila ka qenë edhe këtë ver, do na tregojnë çik më shumë për veten e vet dhe për eksperiencën për rikthimin me pushime në Shqipëri. E ftuara jon quhet Albana Murra. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Albana. Mirëmëngjes Albana. Mirëmëngjes Ermila dhe Jonka dhe Ina. Jonka dhe Ina, Trisha Boeing 104.6. Mirëmëngjes, si të kapi mëngjesi, se këtë e plasi shiu Albana, nuk e di si është koha ndaj nga ju. Këtu duket sikur po del dielli, akoma s'ka dalë tamam, se këtu lind çik më vonë. Kështu që le të shpresojmë që është ditë e bukur. Ju orarin zyrtar, nëse ne kemi 8-ën, ju keni 9-ën gjithmonë. Po, gjithmonë fillohet puna normalisht në orën 9. Po, sa bukur olla këto. Çe kjo pas ka Spanja në orën 9? Po, kur themun që duhet të jemi të dëshuar. Po, pse sikim Spanjë ne valla? Ne jemi për Spanjë, por nuk kemi. Po, pse lëvizim Spanjë më njerëz, po rrim që në 6:30. Ç'është kjo? Ç'është kjo? Albana tani ti je transferuar, ke bërë një lloj transferimi? Po. Ke qenë në Madrid? Dhe po, kam 3 vjetë që jam vendosur në Spanjë. Toja në Madrid, para 3 javësh kam ardhur në Malaga për arsye pune në fakt, sepse më bën një ofertë më të mirë pune. Kështu që, po. Po, dhe ta nisim kështu shkallë shkallë. Si shkove ti në Madrid, do me thënë, si ndodhi? Në Madrid në fakt unë erdha me një të drejtë studimi si fillim. Dhe pastaj Madridi nuk më la të hiqja. Sa mirë. Sa mirë. Madridi të dashurohesh ashtu si sot dhe Neruda në fakt, në disa ditë të tij. Po e vetëm Neruda për shumë shkrimtar, në fakt janë frymzuar nga Madridi. Se Madridi frymzon. Po, është nga ato qytetet që vërtet frymzon. E besojmë absolutisht. Unë e thash pak më parë, është qyteti i surprizave. Ti do me thënë shkon edhe gjithmonë do gjesh diçka të re. Edhe do shosh gjëra rrugës. Sidomos arti i rrugës, pastaj është fantastik. Po, është në Europë është goxha i zhvilluar, pavarësisht se këtu tani. Hajde për të dëshiruar. Po, dhe pastaj na tregojnë çik për këtë ofertën e punës që të bëri ty që të shkoje. Po pra ndodhi, është në një qytet shumë interesant. Është shumë i bukur ky qyteti. Noja në Bonus of Paribas, nuk e dinë që se e keni parasysh, është një bankë internacionale në Madrid. Sigurisht në departamentin e imobiliarisë, isha konsulente. Gja shumë mirë të aty, po që oferta e Malaga ishte që unë të drejtoja një akademi dhe sigurisht oferta më e mirë dhe e konsiderueshme punës më bërë që të lëvizja dhe ndryshoj qytet, po që deri tani për postë punës edhe qyteti është mrekulli edhe plus kam dhe Marbella shumë afër dhe Marbella është një lloj qyteti magjik. Duhet thënë që për shembull qendra e Malagës thonë që është gjithmonë të gjithë turistët që kanë qenë e kanë vlerësuar si një nga pjacat shumë të bukura, shumë të veçanta në Spanjë. Pjaca e Malagës. Qendra. Po Malaga. Po. Ka shumë pjesë romake. Domethënë ka paseo maritimo, shëtitja afër plazhit, nuk e di si ta përkthej tamam dama. Shëtitja në Break Dance, asim të quaj. Shëtitja në Malaga, të me më shumë kështu mund t'ju flasë për Madridin. Sigurisht. Ku është ndryshimi më i madh midis Madridit dhe Tiranës? Ku është kë ndryshimi? Kam përshtimin që nuk kemi disa ndryshime. Jo një, që nga shumë, që gjë. Madridi është sa Shqipëria, e parë punës. Sigurisht, të do me thëmë desha të dosha, po që ajo që kam bërë re unë, në fakt që në fillim kur erda, është pjesa e facilitetit që ke në Shqipëri
qoftë për të takuar me dikë, qoftë për të lënë një takim për shembull për dentistën, për parukerin, për çdo gjë, është më e lehtë, më aksesueshme se sa atje. Sa 3D, edhe për të lënë një takim me dikë, domethënë duhet ta lësh minimumi një javë përpara. Dhe duke qenë i madh dhe të duhet minimumi 30 minuta derisa të shkosh për shembull me makinë te pika tjetër, nëse ti do të jetosh në pikën tjetër, kështu që do më shumë organizim. Normal. Albana, çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria? Po të vërtetën. Po, disa thosha se diçka lidhje me pikën e parë, domethënë që në Tiranë gjen shumë më kollaj edhe lokale shumë më të bukura. Ndërsa në Madrid janë me piketim, po. Ka ishtë të bukre se i kemi ne në Tiranë, po me arkitekturën. Nuk i gjenë asë një Madrid. Për që ne, zë Spanja, Demek është po ashtu aty aty për ne, me ne, përsa i përket kafeve dhe konsumit të kafes dhe kafeneve. Jo, ajo s'po thot që s'ka, po thot që janë më pak të bukre. Janë pak bukre, a? Ne kemi më bukre. Pak bukre, në Tiranë, po të ndihesh si kur yë, kurse këtu që të ndihesh yë, duhet ta luftosh që mirë hartën. Është kjo një ndër gjërat që të mungon nga Shqipëria? Tani i kam pikasur vende tom, kështu që. A, dhe si e ka të kuar, kështu që nuk i mungon më kjo. Po, më mungon e Shqipëria prindrit e mi. Okej, ajo afërmënd, sigurisht. Afërmit, gatimet tradicionale, tonët. Megjithatë, jam i bindur që Albana, Spanja nga ana tjetër përmbush shumë nevojat të tua dhe kjo jo më kot edhe fakti që aty e vërteton. Por unë doja të dija pasaj nga ty tashmë, meqense ke edhe kaq kohë që jeton aty dhe i di gjërat më mirë, mund të quajmë veten ndoshta jo Dembabadem, po vendas edhe mund ta quajmë local. Çfarë duhet të shikojë njëri patjetër kur vjen në Spanjë sipas mendimit të Albanës? Po. Atëhere, si pas mendimit tim dhe me kaj sa kam parë në Spanjë, unë sugjeroj pa tjetër njerëzë që të vizitojnë San Sebastianin, është një qytet që është afër me Francën, në kufi me Francën në fakt. Aty, si që ju mund të dini, organizohet festivali ndërkombëtar i kinemas. Po, ka, do më thënë, San Sebastianin të ofron një pejsazh maramëndës, sepse do më thënë ke pjesën e malit, pjesën historike, ku ka shumë ndërtesa të stilit barok, dhe pasaj ke dhe plajin, dhe plajin, Playa de la Concha, plajin Guaskës, konsiderohet si një plajin më të bukura në Europë. Dhe pasaj dhe për të apasionuar i pas ushqimit, San Sebastiani, si që hydhe unë, nër këto, është do të ndofron, jo vetëm vëndet që kanë pincho, që kënë ato tapa, atracionet të vogla, që janë shishme, dhe mund të vizit nga një barë në tjetëri për të probuar pinchos të ndryshme, me verë të ndryshme të përgjëruar, po ka pastaj dhe restorane me një Michelin, San Sebastiani. Rrugicat që të qojnë edhe ti, do të humbesh të rrugicat dhe dhe një mrekulli tjetër, gjithmonë zbulon diçka të re, domethënë. San Sebastiani për mua mbetet i pari, pastaj sigurisht është Madridi. Madridi, po jo se do mlini sesë në Madridin, ndoshta nuk do të fundojë ashtu. Normal, është. Po një lokacion për shembull që ne nuk i shkon mendja zakonisht kur nisemi në për të bërë një udhim, gjithmonë shohim ato vendet më klasike. Po shikon Google-in, TripAdvisor-in, këto shikon. Një vend që ti për shembull nuk e ke hasur dhe vetë ty nuk ka shkuar mendja që ajo ekzistonte për shembull. Një surprizë e Madridit, sipas teje. Një nga surprizat. Po, atëherë Madridi, La Latina, kur kam zbuluar La Latinën, ka qenë një surprizë. Është një lagje bohemiane që është brënda Madridit, ku ka që se Ermila muzikë live, street art, i mërë ku shumë, po edhe energjia që përcohet dhe që ti ndjen aty është përfshin. Edhe, pastaj Madridi, nëse do më lini kohë që të qatë pak të Madridit, ka një bibliotekë të mërë ku shumë në Retiro, që është brënda parkut Retiro dhe është brënda natyrës. Të lexosh aty është, nuk e di, për mua ka qenë një tjetër dimension në njësie.
Pasem ja. Rapa shumë interesante dhe fakti që Madridi si qytet ka në qëndër një pikë që quhet kilometro zero, kilometri zero, që është si piknike, dhe gjitha të stradave kryesore të Spanjës, do me thënë. Shumë interesante. Dhe ti pasaj, kur shkon për shumë nisesh për Toledo, për, nuk e di, Barcelona, thuhet kilometri 234, dhe kuptohet që ti je nga pika zero e Madridit 234 kilometra. Wow. Në drejtim, Ivon ja po tjetrit. Mm-hmm. Nice. E vërtet janë lokacione shumë të veçanta. Duhet të vizituar sepse duhet të shikoj njeriu në Europë sidomos. Bukur. Tani do flasim pak për pandeminë që po bëhet nami ande nga ju. Gjithandaj po bëhet, gjithandaj po bëhet. Nuk e di se si është situata në Malaga, por në Madrid është shumë rënd. Dhe duhet pyesim një çik se si ka ndikuar pandemia në punën tënde, në përditshmërinë, në anën kulturore, domethënë të vendit. Edhe në Madrid, edhe këtu ku ti ndodhesh tani për momentin, në Malaga. Atë në Madrid në të vinë që kur unë bëllë, do me thë në Mars, ne filluam punonim nga shtëpia, që ishte një realitet i ri për ne. Edhe në fillim ishim shumë konfuz, si që dim të gjithë. Edhe këtu në Malaga, pa tjetër, po, gjithë njërë janë me maska, dhe unë, do me thënë që edhe pak kohë du të shkojmë punë, pa tjetër me maska, gjithë kohës. Edhe njerëzit i ndjekin në mënyrë rigoroze gjitha masat, po jo vetëm ne të rigorit, po dhe fëmijët, do me thënë, në për kolegje janë me maskë, që të vjen dhe keshë në fakt, që se mua më kujtohet vetja ime, kur kemi qenë të vegjët ishim shumë të lirë, dhe këtyre ju karëm për pjesë që të jetoj një gjë, një periudhjo për të rrasme. Një realitet që nuk e prisnim, në fakt, po. Edhe, kështu, pa tjetër që ndihet për shumë dhe në shfaqjet kulturore, në teatrë, në operat që organizohen në kinemat, duhet t'jenë pa tjetër në vënd të hapur, ose edhe në që se janë në vënd të mbyllur, ka shumë pak njerëz, në mritifizuar njerëz dhe si që dini, që futbol të organizohet, po pa t'i pozë. Po sigurisht, është më kjo pasë. Po shfaqjet e teatrit t'i pëthua që bën edhe brënda, por me masat e duhura. Po. Po, gjithmonë distanca 2 metra, shumë pak njerëz. Po gjetë vend, do të ish në të parë, do të ish gati që ta gjesh biletën për të ishte. Dhe kjo ishte për shembull një nga arsyet që preferove Shqipërinë këtë vit për pushime? Si ndodhi? Shqipërinë unë do ta vizitoj gjithmonë, sepse është vendi im për shtëpia, më shtëpia normale. Është shtëpia, është home, është shtëpia, pikërisht, nuk, do e vërë, është një ndjesi që nuk e gjenë. Asë në tjetër. Do në të mundonë, jo, të mundonë atë dheo, për post fakti që unë kam prindri të ndër tjetër. Absolutisht. Dëgjo, me që ti ke edhe udhton shpesh, vjen në Shqipëri, por edhe jeton andej në Spanjë. Dua të di nga ty cila është tradita spanjolle që na duhet me patjetër në shqiptarve. Dhe të kundërtën. Ja, po, se dhe ata mund të mësoj nga ne, po, se shtë thënë, dhe që mund të mësoj nga diska dhe ata nga ne. Po, jemi të ngjashëm dhe rediku, po, kam përshtypjen që to janë popull më alegro, më të gëzduar. Do me thënë, fatkeqësisht, ajo të shfarë unë kam marë, ndjesia që kam marë përshumë në Shqipëri, shumicën e kokës është që shikon njërës të ngrysur. Kurse këtu, njerëzit më kenë shumë halle, ka dhe njërë që janë të ngujturë, por që alegria më dizotëron. Ndërsa, këto, se qëfar këto më të marrin prej nesh, si pas me ndimit tim, gjithmonë, është gjinshmëria. Më kam përshme që ne jemi më të gjinshëm për një tjetë. A, okej. Okay. Kërsa këta janë... Më individualist. Më individualist, po. Në fakt, komendoja për atë lojën me demat që të ndjekin nga mbrapa, na duhet dhe në ijerë. Jo, nuk na duhet. Jo, ne nuk në fakt, ne nuk e kemi të nevojshme, sepse... Ajo është smënduri që nuk na duhet. Jo, ne ndjekim njëri tjetrin, s'kem nevoj për dema fare. Pikërisht, Tina, faleminderit që dhe me ndihmën. Na duhet një dem që të fokusohemi mirë. Ma kuptove valën e trurit, të lutem shumë. Mirë, ne do të përshëndesim Albana e dashur, faleminderit për eksperiencën tënde dhe faleminderit nga ana tjetër që mora edhe kohë që të flisje me ne. Urojmë që të takojmë së shpejti kur të shkojmë përsëri në Spanjë. Ose kur ti të vish për pushimet yes. E këtij tri. Ashtu. Do vish për një krizë, keni ku shkoni. Do. Po,
Do vitë zonë. Do prer gjeli, nuk ka ku shkon. Albana, ne të përshëndesim. Edhe pensioni do ta kaloj atje. Sa mirë. Ne të përshëndesim Albana, faleminderit që ishe me ne Albana. Ju pyesim sot në fakt ku keni udhëtuar këtë fundjavë dhe numri i telefonit vazhdon të jetë 069 4103, ku mund të dërgoni mesazhet tuaja zonore ose mund ta komentoni nga ana tjetër edhe në rrjetet sociale. Ne do të ecim përpara, kam përshtypjen se jemi me AC/DC, AC/DC The Thunderstruck It Is.